Vez dhe spinaq, dy ushqime të rëndësishme për rënien nga pesha. Rënja nga pesha është një mision i vështirë, por jo i pamundur, sidomos me aktivitetin fizik dhe ushqyerjen e duhur. Frutat, perimet, vezët dhe barishtet janë ushqimet më të mira për rënje në peshë. Spinaqi është një nga barishtet më të shëndetshme për organizmin. Ngrënia e spinaqit rregullisht ose çdo ditë mund të tingëllojë e mërzitshme, por mënyrat e gatimit të tij e bëjnë spinaqin një ushqim shumë të larmishëm. Kombinimi i rregullt i spinaqit me vezët për rënjen nga pesha është një nga rekomandimet më të forta të ekspertëve. Të dyja këto ushqime janë të rëndësishme për shëndetin dhe janë të pasura me ushqyes dhe antioksidant. Njerëzit që merren me aktivitet fizik, atletët dhe kërcimtarët konsumojnë rregullisht spinaq dhe vezë për të mirëmbajtur peshën e tyre. Por spinaqi dhe veza kurseci nuk mund të përbëjnë ushqimet e vetme ditore për një peshë të mirë. Megjithatë, nëse ato konsumohen rregullisht krahas ushqimeve të tjera të shëndetshme, mund të bëjnë ndryshim në organizmin tuaj. Vlerat e vezëve. Sipas të dhënave, vezët ofrojnë shumë proteina, acide yndyrore dhe vitamina A, E, D dhe K. Ato janë aleate për rënien nga pesha. Për rënien nga pesha dhe mbajtjen në kontroll të kolesterolit, por gjithmonë nëse nuk e teproni. Vlerat e spinaqit. Spinaqi ofron shumë hekur, folat dhe vitamina C dhe B. Të gjitha këto pastrojnë enët e gjakut. Magnezi, kaliumi dhe kalciumi tek spinaqi parandalojnë tensionin e lartë të gjakut. Aspektet negative të një regjimi të bazuar vetëm te spinaqi dhe vezët. Një nga aspektet negative të këtij regjimi është mungesa e kalciumit që përthithet lehtë nga organizmi. Trupi e ka të vështirë shumë të përthith kalciumin nga spinaqi, ndërkohë që për sa i përket vezëve, ekspertët thonë se njeriu nuk duhet të hajë më shumë se 2 në ditë për arsye të kolesterolit, por mund të merrni ushqime me kalcium për të kompensuar. Nëse dëshironi të provoni regjimin dietik të spinaqit dhe vezëve, mund të vini fantazi në punë. Vezët mund të zihen, skuqen ose piqen. Spinaqi mund të zihet, piqet ose të hahet i freskët. Të dyja kombinohen së bashku jo vetëm në sallatra, por mund të kavërdisen së bashku, të zihen ose të piqen në furrë në kombinim me erza të thata. Faleminderit që më ndoqët.